Basically that's the secret of the Vojvodina. Ky është sekreti I Vojvodinës. Vuçiç si vendosi qëllimisht zgjedhjet nga Novi Sadi dhe Nishi ose do të humte. E kuptoj. Novi Sad is the around half of Vojvodina. Novi Sad will decide. Do të humte, Novi Sadi është rreth gjysma e Vojvodinës, Novi Sadi do të vendos. Qytetarët në Novi Sad s'ka rëndësi që s'ka zgjedhje në komunat e qytetit. Nëse do të jenë aktiv, nëse do të bëjnë zgjedhje, do të arrijnë në situatën që opozita do të fitojë më shumë se sa është llogaritur. Tani Vojvodina dhe Beogradi do të vendosin nëse do të rri Vuçiç. S'ka në rëndësi sondazhet, cilat sondazhe tregojnë se nëse llogaritin socialistët dhe Dačić do të fitojnë. Është koalicion dyditor, askush se llogarit më Dačić, as ai vet. Ai do të vendos 5 minuta pas zgjedhjeve, a do të bashkohet me fituesit, me politikën e tij. Socialists of Dačić, they will win. As 2 days coalition. Nobody calculated with Dačić and not himself. Basically he will decide 5 minutes after elections to join to the winners. That's his policy.